Unë jam Arta Marku dhe ju ftoj në bibliotekë. Mirëmbrëma dashur miq të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Do flasim sonte për librin Korça, arkitektura dhe urbanistika. Autori është studiuesi Piro Thoma, e kam të ftuar në studio. Zotë Thoma, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Bëhme. E mora librin tuaj me shumë entuziazm, në fakt, për folur për një qytet. Dhe në këtë moment më kujtua një libër i Bruno Zevit, si ta kuptosh arkitekturën. Ai përpiqet të shpjegojë pikërisht se si arkitektura, midis të cilës ne jetojmë, duhet kuptuar, duhet njohur nga njerëzit. Ai shkruan në fillim të librit: publiku interesohet për pikturën dhe për muzikën, për skulpturën dhe letërsinë, por jo për arkitekturën. Një intelektual do të zbehej i tëri po të akuzonin se nuk njeh një tablo të Matisit apo një poezi të Eluarit, por ndihet krejt mirë tek thotë se nuk e di kush është buon talenti apo neutra. Gazetat i kushtojnë kolona të tëra një libri të Köslerit ose një ekspozite të Burrit, por shpërfillin ndërtimin e një pallati të ri, edhe nëse është vepër e një arkitekti të mirë njohur. Ju jeni studiuës arkitekture, një libër si ky që keni bërë është puna juaj. Megjithatë, si gjykoni ju? Pse në përgjithësi publiku, flas publiku masiv, priret ose ka një lloj magnetizimi, po e quajmë kështu ndaj një historie e arti dhe jo ndaj një historie arkitekture, ndaj një ekspozite dhe jo ndaj një pallati përpara cilit kalon për ditë? Sigurisht, thënia e Bruno Zevit, që përmendët juve, që cituat juve, si dhe është si të është një përligje për librin që do të vazhdoj dhe do të botoj. Dhe i bëjnë një diferencim midis arteve të tjera, si që është për shembull artet pamore ose artet letrare, artet një vepër letrare, mendoj arkitekturën ka një ndryshim. Se në kjo se për shembull një vepër arti perceptohet në mënyrë emocionale dhe individuale, Bruno Zevi ka dashur të tregoj që arkitektura është një vepër kolektive, nuk është shkëputur nga njeriu, sepse pikërisht tema kryesore që merr Bruno Zevi, jo si një histori që thotë pohon vetë, jo një histori arkitekture, po një element të historisë arkitekturës, e cila është hapësira e veprës arkitektonike. Pikërisht këtë hapësirë e ka në qenë të gjithë librit që është, për treguar këtë gjë, që njeriu nuk është indiferent ndaj arkitekturë, sepse ai jeton në këtë arkitekturë, ai jeton në një ndërtesë, ndërton në një ansambël, ndërton në një qytet, është mbrënda. Pra ai vlerësimi ndaj arkitekturës me këtë vështrim që bën Bruno Zevi, shikohet për shembull që vlerësimi është kolektiv, është një masë të madhe njerëzish që jetojnë në këtë ambient arkitektonik. Nga ana tjetër, ata një shoqëri ose një person shikon tek arkitektura jo vetëm anën artistike, po shikon edhe pikërisht atë funksionin utilitar të një arkitekture. Të rejon brënda, duke jetuar brënda, si që thotë Bruno Zevi, në hapësirën të tridimensionale, po jo si një skulpturë që i bie rrotull dhe shikon, po si një hapësirë ku jeton, edhe vegeton njeriu, atëherë kjo shikon dhe anën utilitare. Pra nuk mund të ngjelet jashtë, si thua, jashtë gjykimit të një popullsie, të një shoqërie, edhe dhe arkitektura. Prandaj pikërisht për të argumentuar këtë gjë që si duhet ta shikohet arkitektura, pikërisht kjo e ka bërë Bruno Zevi të thotë këtë kapi këtë aspekt dhe si duhet shikuar arkitektura, duke i qenë brenda, duke jetuar brenda, duke vlerësuar brenda, dhe aq më tepër duke krijuar, se është vetë popullsia që krijon, është një vepër edhe kolektive, përveç për merr pjesë edhe krijon, edhe vlerëson, po edhe krijon, sepse krijohet një arkitektur, krijohet një qytet, krijohet një vëmendje që vetë përdorusi i kësaj hapësire tonike është një kohësisht edhe krijuesi i kësaj hapësire tonike, krahas mjeshtrave arkitektëve të tjerë. Korça është fokusi i librit tuaj. Para se të hym në brëndësi të librit, dua të ndalim pak te kushtimi. Ja kushtoni këtë libër qytetarëve të Korçës. Qytetaria, thoni ju, qëndron te qëndrimi pozitiv dhe serioz ndaj punës. Ata, korçarët, pra, e konsiderojnë atë punën të vetmin burim të mirash për jetën e tyre.
dinjitoze. Me sa duket korçaret e pas kanë këtë karakteristikë, ndoshta në një farë mënyrë mund të ndryshojë dhe si karakteristikë me qytetet të tjera të Shqipërisë deri diku ndoshta. A i gjeni ju burimin e madhështisë, sepse qyteti Korça ka një përmas madhështore në të vërtetë, duhet ta pranojmë këtë gjë. A i gjeni ju tek njerëzit, tek qytetaria, tek qëndrimi që ata kanë ndaj punës? Në atë parë, përkushtimi është një ka dalë nga një përvojë jetësore. Nuk është thuash një njofje e përcipte e karakterit të banorëve të Korçës. Po është një përvojë 50-qare, se unë kam punuar 5 vjetë, kam jetuar dhe kam punuar 5 vjetë në Korçë, me situatë të ndryshme dhe me stresat të ndryshme shoqërore. Dhe pikërisht ajo ti pari që unë kam vënë kryesor, është pikërisht ajo që kam thënë atë. Domethënë është situash përshtypja më kryesore dhe më e parë që ka ardhur, që e kam ndjerë unë nga kontakti kam pasur me shtresa ndryshme shoqërore të kësaj. Siç duket kjo, është një traditë e jetë. Pse them më këtë traditë? Po e them kjo fillim, ç'është Korça? Cilët janë banorët e Korçës? Ç'është karakteri i banorët e Korçës? Si kanë krijuar atë që thoni juve që ka një farë madhështi e Korçës? Pse? Sepse kjo nuk kryhet herët. Karakteri ekonomik, shoqëror, i shtresave kryesore është karakteri zejtar, tregtar i banorëve të saj. Kjo shtres, që mirë kryesisht me prodhimin zejtar ose më vonë edhe industrial, dhe me tregti, është një shtres shoqërore tepër progresive. Shikon e para punës një herë, për vetë interesat e aktivitetit të tyre, do punoj 24 orë, 24 orë për këto, mendoj si do prodhoj, si do shesi, si do tregtohet, si do marrë marrëdhënie me botën e jashtme. Pra, gjithmonë punon mendja për të rritur aktivitetin, në ato pa aktivitetin e tyre. E dyta, është një stres tepër kreative. Se nuk mund të qëndroj në stat caktuar prodhimi dhe zhvillimi, por gjithmonë kërkon terren zhvillimin e mëtejshëm të aktivitetit rreth të parë, por dhe duke krahas saj puna e bën njeriu një çik më të civilizuar, më njerëzor. E treta është që kontakti që ka kjo me botën e jashtme, nuk është i mbyllur në një qendër të caktuar. Po për hir të punës së vet që ka aktivitet që ka, ai do të shkojë, do të prerë jashtë në gjithë vendet e botës, për tregti, për ma materiale, për të parë, aty merr eksperiencë. Merr eksperiencë, shikon, merr eksperiencë, po di ama di ti përpunoj ato, ti asimiloj ato në përputhje me mundësitë ekonomike që ka. Duke qenë këtë karakter, ai nga periudha në periudhë ka një rritje. Rritje prodhimit, por kjo sjell rritje të mënyrës së jetesës, por kjo rritje edhe kërkesa për banim, pra gjithmonë pra kjo progresivitet i punës si sjell progresin e qytetit në fazat e tjera, nga një faza të thjeshta më të zhvilluar dhe sa arrin ato kulmet që sot njerëzit shikojnë që është prodhim. Është krejt natyrshëm prodhimi, është vjen në mënyrë natyrale, nuk vjen në mënyrë të sforcuar. Kjo është karakteristika e Korçës. Pasqyrimi i të brendshmes të njerëzve tek qyteti i tyre del jashtë dhe pastaj sigurisht që njeriu kur i ka të gjitha, kur ka si thua kushtet financiare, kur ka barkun e ngopur, kur ka shtëpinë mirë, do të fillojë të mendojë edhe për kulturën. Pastaj siç ka ndodhur edhe në Korçë që përmasa kulturore e saj është shumë e spikatur. Do citoj një artikull që ka shkruar për librin tuaj Aleksandër Meksi. Korça me arkitekturën e saj është një shembull i veçantë ndër qytetet tona historike, me një fytyrë krejt të re dhe të ndryshme nga të tjerat, rezultati një realiteti të ri të krijuar në kapërcyellin e shekullit të 20. Në fakt ne kemi edhe qytete të tjera që janë interesante, që ja vlen të studiohen, që ja vlen të flitet për to, që ja vlen të vizitohen. Është Shkodra, është Gjirokastra, është Vlora, Berati, e shumë qytetet të tjera. Por me sa duket, Korça qëngësh një shëmbull i veçantë. Në aspektin e arkitekturës, ku qëndron veçantia e Korçës? Veçantia kërë qëndron dhe që thash diçka pak për më përpara, do me thonë tek ana progresive, zhvillimin progresiv i qytetit. Kërkesa, veç kështres, pra, kërkesa për përmirësime të gjithmonë të përhershme. Po kam përshtypjen që kjo gjë mund të gjendet për shembull edhe në Shkodër. E njëjta gjë, edhe ata kanë lëvizur shumë dhe ata
kanë sjell përvoja nga jashtë, i kanë zbatuar, i kanë zhvilluar, i kanë çuar më tej. Por ka një ndryshim midis Shkodrës dhe Korçës. Pse? Kjo është shpjegohet për ne të studiosë arkitekturës, kjo është tepër e shpjegueshme, sepse varet nga qëndrueshmëria e principeve dhe karakterit të një qyteti dhe një qyteti tjetër. Në qoftë për shembull Shkodra, Gjirokastra, Berati, kanë pasur një tipologji banese, marke banese, se aty në atë parë të pasqyrohet progresi. Të arritur nga në arkitekturës, nga në funksionit, nga në dekorasionit, edhe është vështirë të këtë situatë të baktistet kjo arritje. Korça nuk ka pasur me të duke qënë që fillimit e zhvillimit të saj, një qëndër e vogël, e pa në një rritje të madhe ekonomike, banesat janë të vogla, dhe kjo vogla dhe të thjeshta. Dhe pikërisht kjo që e bën të mundshëm që praktiset, përpunohet, të gjëre, të kërkohet gjithmonë një diçka, diçka e re. E ke parë. E dyta është, si thua, është intensiteti, jo se nuk u futën në këtë qytet që përmend juve, të trejat, po intensiteti i futjes. A u bën karakteristike këtë trejat në fityrën, fizionomin urbanistike dhe arkitekturës e qytetit, me sa duket nuk u bën dot, sepse ishin formuara dhe nuk kishin vend për të krijuar një fizionomi të re. Ndërsa përkundërzi, Korça, këto trejat u futin me intensitet shumë të madh, me ritme shumë të shpejta, me zgjerim qytetit në tore të reja, ku nuk kishte më tashmë kufizime nga ndërtimet në periudhat më të hershme, pra ishin të vrikta, dhe aty pati mundësi të zhvilloj me vrull një koncepte të reja të arkitekturës. Pikërisht ky është ai ndryshimi që e bën. Pse duken në Korçë kaq shumë, edhe pse nuk duken me gjithë futën në qytete të tjera si në Shkodër, në Berat, në Tiranë, etj. Lëvizja, me sa duket, është shumë e rëndësishme, është lëvizja, jo vetëm tashmë përpara, po edhe krijohet, po krahasoj me një ortek që duke rrotulluar zmadhohet, dhe në një farë mënyrë mund të jetë kjo dhe historia e Korçës. Edhe pak te shkrimi i Aleksandër Meksit në një këndvështrim tjetër, ai e shkruan artikullin e tij në vitin 2012, sepse në vitin 2012 ky libër ka pasur ribotimin e dytë. Pra, ne jemi në këtë rast, jemi në ribotimin e tretë të librit. Botimi i parë ka qenë në vitin 89 apo 88, pra të themi në kohën e diktaturës. Sigurisht që çdo botim nuk është thjesht një marrje libri të vjetër dhe ta fusësh në shqipshkronjë. Ka ripunime, ka shtesa, me siguri ju keni vazhduar të merreni me Korçën. Dhe për këtë dua të flasim, për ndryshimin e librit në kohë. A kishte disa gjëra që si thua, ndoshta stadi i zhvillimit, po ndoshta edhe kufizimet e kohës nuk ju kanë lejuar për t'i thënë në epokën tjetër para diktaturës dhe disa gjëra që mund t'i thoni tani? Për së vërtetës nuk ka ndryshime thelbësore nga një botim në botimet e tjera, ja është botimi i tretë kë. Po duhet dim të gjë, duhet dim të gjë që një monografi marrim të 88-s, kështu, monografinë e parë, botimin e parë. Nuk është që thua, është shkrojtur për këtë punë. Ka kaluar faza shumë të rëndësishme, shumë të studimit. Pra, çdo aspekt, çdo periudhë, çdo fenomen është trajtuar me artikuj të veçantë. Dhe këto janë spavat e para, janë mbajtur kumtesa në aktivitete shkencore kombëtare dhe ndërkombëtare, pa i ballafaquar edhe me mendimet si thua, me këto artikuj dhe me këto aktivitete ndërkombëtare, simpoziume, kongrese të dhe gjitha, kemi bërë ballafaqohet pa që fillim studiusi me një opinion shumë të gjerë. Hidhet në diskutim një. Hidhet në diskutim një gjerë. Dhe zhvillohet për gjatë diskutimit. Po dhe zhvillohet, dhe mbënda, gjithë të zhvillimit, gjithë të gjerë, kristalizohet njësa ide. Dhe këto ide nuk mund të ndryshojnë nga qasin në qas, nga gjithë kjo eksperiencë e madhe. Po mundet që një zbulim i ri të ndodhë? Po, po, pikërisht. Po, edhe kjo periudhë shumë e gjatë, para preditore, për dëbëtuar një, është periudhë shumë e gjatë. Ndërkohë, në gjithë artikuj janë pasëruar, janë shtuar, janë pasëruar me argumenta, janë pasëruar me bërime të reja, me të gjatë. Plus saj, përstaj. Kam pasur fatin që të punoj në Korçë, si përgjegjës i monumenteve të kulturës të Korçës, për 5 vjet me radhë dhe kam prekur me
me 10, mos e kësa qirojmë, me 10 e 10 banesa. Dhe më janë restauruar, janë mbajtur, janë restauruar dhe gjithë. Dhe gjatë gjithë se periude, dhe gjatë, si tu është, një restaurim është kërësishe një hulumtim, se zbulohen elementit dhe gjithë, shikohen për shumë gjithë, që nuk e kemë një parë, qoftë në literaturë, qoftë në vështrimin e parë, dalin për së mbërëshmi, për zbulohen shumë shumë element, shumë gjithë, që cilat edhin drit, mbi revolucionin i banese, mbi faza që ka të shumë, mbi teknikën të rëtimit, shumë shumë gjithë atyre. Pa gjithë kjo aktivitet, para pak, e bënd të mundë që të arish një monografi. Përpunimi, duke pas të parasysh, përpunimi nuk ka të bëjë kaq shumë, me këto parimet kryesore, me këto të librit, se sa me pasurimin e tyre. Me pasurimin e tyre, kjo të pafërësim, se duke pa për shumë gjithë reagimet e kolegëve, të regjereve, të del nevoja të shtosh diçka, të përpërsosh argumentin, të plëtsosh me ilustrime, kjo nga në cilësore, kjo nga në sasiore, të ilustrime në mërët, për abë më të këptushëm dhe më të prekshëm nga qdoj në lidhush të kësaj. Kjo është situasht e që ka ndodhë. Kur flasim për një qytet, kur do, si tu ashtë, skicojmë historinë e ti, historinë e vendbanimit, historinë e ndërtimeve, historinë e arkitekturës, edhe pse në fillimet e veta nuk mund të flitet mirë filli për arkitekturë, kur shkohet pra largë, a mund të gjënden mirë filli fillesat, a mund të kuptojmë ne se si dhe pse ai vendbanim është themeluar pikërisht aty, të ngullurit e parë, e kanë menduar arsyen se pse në atë vend? Duhet thënë kjo gjë që del nga gjithë studimet, nga gjithë gjërat arkeologjike, që pellgu i Kosovës, në përgjithësi pellgu i Kosovës, është një pellgë tepër i banuar, që në kohët prehistorike, base ka qëlluar... Tokë pjellore? Pjellore, shumë me kushtet përshtatshme natyrore, klimaterike, Dhe si tu është, banimi ka qenë shumë i hershëm. Nuk është e rasti për shumë, që pikërisht në këtë pelgun e Korçës, janë zbuluar një numër shumë i madhë vënë banime shprej historike. Me Malikin që kemi të famshme në vënë banimin prej historike të palafiteve, ose të vënë banimin të kamenisë, ose vënë kudo, tumate, në gjithë të kërështë, pra që të regonë që për një banim të hershëm, shumë të hershëm, por edhe gjurëmet e të arkeologjike dhe bërimit historike, për gjithë të pelë, të kërë, japin, si thua që edhe në periudet e më teshme, ka pas një zhvillim shumë të madhë. Dhe kështë që është e natyrshme që dhe një nga ato qëndrat, konkretisht Korça, të ishe pikërisht në këtë vazhdën e banimit intensiv që në kohët e hershme. Po, se kur ka filluar me saksi, nuk mungojnë për Korçën vetë. Pikërisht për shkak të lashtësisë. Lashtësisë, po të zhvillimit të qytetit, të bivendosjes të shtresave, nuk kemi gjetur ne kështu. Kështu që detyrimisht, themi për shembull që në këtë atmosferë përgjithshme të pellgut Korçës, është pikërisht e qyteti vetë që zuri fill, pikërisht në këtë aurel, në këtë ambient, në këtë ambientet historike, kulturore të fetreve. Cila është lënda e parë e një studiusi arkitekture, kur kërkon të flasë për një qytet, burim janë bibliotekat, janë banesat, është qyteti ekzistus, janë grimim arkeologike, pak më parë më folët për studimin që keni bërë banesave, studimit hëllësishëm që keni bërë banesave ekzistuse, duke i zbuluar dhe shtresat, për syrin e parë, për shikimin e parë, mund mos jenë të dukshme. Sigurisht, gjithë studiushë prijet në ratë parë shohi qëfar shkrojtë për këtë qytet. Parë se të filloj një studim për një qytet. Qëfar kanë shkuar të tjerët më parë? Qëfar shkrojtë, qëfar kemi, qëfar burime shkemi, ku e ti, është e pikë shkrojtë të juve, ku ka filluar këtë qytet? Dhe duke kërkuar, burime më i hershëm, sigurisht nuk është shumë i hershëm i kohës mesetarës e kohës prehistorike, por është të spekërishtë një burim shumë i rëndësishëm, kronikën bi genealogjinë e familjeve të famshme feudale shqiptare të kastriotëve. Këto janë shkruar nga një pinjoll i kësaj, në vitin 1510, diçka e tillë,
Por ai bën fjalë jep gjithë historinë dhe gjenealogjinë e kësaj familje të madhe. Ne e dim për shembull, kishim e dinim për shembull që origjina e kësaj familje është nga pellgu, nga Gratinat e Korçës. Një e dhën për këtë është për shembull kisha e Shëndrialës në Tudas të Oparit. Mhm. Që është ngritur nga familja, Muzakaj, që ekziston akoma si monument. Dhe ku përshkruan gjithë ato si thua shkrahinat që kishin zotrim, ku arriti zotrim një nga të parët e familjes, siç ishte Andrea Muzaka, që arriti një zgradë shumë të lartë në perandërinë bizantine në vitin 1200, pa në shekullin 13, ai përmend gjithë krahinat ku që kishin zotrim. Qendrën Beratin, Omizeqen, Tomaricën, e gjithë krahinat edhe për qark, edhe shkon tutje më lart, shkon drejt qytetit i Kosturit. Përmend edhe Korçën, dhe thotë që edhe Korçën, të cilin ai e cilëson qytet. Dhe posedon qytetin e Korçës. Mm-hmm. Pa, që atëherë del pra, del që në kohën e Andrej Muzakaj, në shekullin e 13, fillimin e shekullit 13, përmend edhe Korçës qytet. Vazhdojnë përimet historike, fati është që u përkthyen erdhën nga historianët tanë, erdhën dhe regjistrat katastral të parë Osman mbas pushtimit, me kryesori që ishte që ka botuar shkencëtar i madh Turk Jalçik, botuar dhe përkthyer në tek neve. Regjistri katastral Osman i viteve 1431-32. Aty dhe kemi shumë të qartë. Ç'është Korça? Çfarë ka pas për qark? Cilat fshata kanë pasur popullsi më të madhe? Çfarë karaktere kishin fshatat? Ku presupozohet që dhëna mbi qendrën peskopale të Korçës, sepse përmendet timari i peshkopit e tjerë e tjerë. Përmend Korçën, banuar një me Korçën si kala të banuar nga 26 familje të krishterë. Dhe pikërisht aty administrata u vendos administrata osmane dhe ushtarake e pushtusit. Pra, shofin që aty pra është situash bërthama e gjetur ku ata vendosën. Nuk vendosën një fshat që mund t'ishe numerikisht, mund t'ishe më e madhe se vetë Korça, po pikërisht aty gjetë një pozicion shumë favorshëm në kryqëzimin e rrugëve tregtare, afërsia me qendrat e tjera fshatare të pellgut të kohë të Trojës të Korçës, dhe pikërisht atë vendos qendër. Duke qenë një qendër si administrative dhe ushtarake e një vendbanimi, kuptohet pa, mundësitë e zhvillimit edhe të përhapjes janë shumë të tepër më të mëdha. Pastaj kemi dokumentet e tjera osmanë, shumë të rëndësishëm. Për shembull kemi dokumentet e mëdha ku si erdhi Ilias Bey Mirahori, që legjenda e mban me origjinë nga qyteti Korçës. E, ku Sultan Bajaziti për merita shërbimit për ndërisë lartë i dha një së fshatash në zotrim, për në ti. Dhe a ju vendos në Korçë, ku aty ngriti, si pas dokumentave, ngriti gjamin e famshme, që akom është e ditë monument kulturë, në 1496, që shka nga gjamit e pa, si thua që u ngrit, me atë arkitekturë kaq modështore, po ngriti edhe atë, si thua që një qëndot, atë fetaro, kulturore, arsimore, me guzhine, me hane, me ambjente të tjera për të qërbimit. Pra, të tjera dokumenta osmane kemi për shembull të dhëna nga i paruari historianit tonë Selami Pulaha të përkthyer po nga ai ose nga ai orientalisti shumë i njohur Vexhi Buaraj, një dokument shumë të rëndësishëm për lëvizjen e pazarit në kohë, pazarit të Korçës, ku ishte, ku shkoi, si shkoi dhe pse shkoi aty ku është sot, etj. Etj. Pastaj kemi përveç këtyre, pastaj fillon në kronologjike për më të gjitha, kemi kodikun e Korçës së Lësforit, e krijuar një vitin 1600 e sa, kjo nga peshkopi i Ohrit të Partheni. Aty është një pasurje madhe dokumentash, kronikash, jeta shekërore, organizimi shekërore, organizimi ekonomik, organizimi kulturor i vetë banorëve, është një burim i jashtëzakonshëm informacioni. Po pastaj kemi edhe vetë banorë që kanë shkruar libra, për shembull në Dënaçi, ka shkruar dy libra për Korçën dhe për rrethimet e tij.
të qenë në 1920-shin, 1930-shin. Sa më shumë afrohemi në kohë, aq më shumë materiale shtohen. Megjithatë, ju përmendët dokumentet osmane dhe unë shpesh kam dëgjuar që arkivat osmane janë shumë të pasura, janë shumë të sakta, pothuajse nuk mungon asgjë. Por sërish te arkitektura, kam përshtypjen që terreni është ende i palëvruar ose pak i lëvruar. Si ndjehet një studius, si gjendet një studius në një situatë ku nuk ka shumë terren të njohur, pra nuk do të lëviz mbi interpretime apo mbi gjykimet e të tjerëve, sa është eksploron për herë të parë terrenin ose pothuajse. Sigurisht këto janë për të krijuar një kontekst shumë të qartë historik. Duan këto gjithë të burimet, po nuk është nuk janë të arkitekturës, por janë të qytetit. Sa më tepër, aq më mirë i bën studiosit të arkitekturës. Po lëndë e parë është vetë materiali faktik. Sigurisht edhe opinionet, duhet dhe opinionet, duhet dhe edhe opinionin publik mbi këtë ndodhje. E keni fjalën për banorët? Një studios, çfarë vlerësimi i bën? Po do të di dhe çfarë vlerësimi i bën ata që e jetojnë këtë gjë, Dhe për këtë gjë, po të marr gjithmonë atë që ta dhe juve që duke shtuar, duke kaluar kohë shtohen edhe që një burim i jashtëzakonshëm është Gazeta Korçës. Është një gazetë fantastike, i ka dalë mbas pavarësisë së Korçës, mbas të Shqipërisë, një gazetë ku aty janë materialet që kanë më të ndryshmet, po janë për neve. Çfarë janë? Janë për shembull edhe një kronikë të ndërtive në Korçë. Ku u ndërtua, ku u shtua, çfarë dëmë së tërmeti, pse duhet të eliminohen shkaqet e tërmetit, pse duhet të eliminohet, pse duhet të thatë kënë të malikin. Vlerësime për ndërtimet, për shembull një vlerësim shumë profesional, u bë për prishjen e kishkës katedrale të vjetër të Korçës, të bërim të dhënës, ndërtimi kishkës së re, ose shkëndrime kritike ndaj vetë katedrale së re, që ndërtuar një 1937, për fundojës të ndërtuari. Ose për shembull, për planin rregullues që solli bashkia dy inxhinierë të jashtëm austriak për të bërë një rregull, po plan rregullues i Korçës kishte kaq kok fort sa që nuk kishte mundësi që të ndryhynje, po dhe të zhvilluar jashtë. Po të zhvilluar jashtë dhe shkruan shprehmish me këtë titull, gjendja e gabimeve në planin rregullues të qytetit. Edhe spegon cilat janë gabime, pse u bën në mënyrë mekanike, nuk mund të sqarohet një gjë, asgjë nuk mund të sqarohet në mënyrë mekanike. Pa lidhur me kontekstin e klimës, e terrenit. Sigurisht. Edhe kështu që pra, do të them që shumë kjo është thua të jep atë shikimin që se si mund të ta shikosh atë një qytet. Do të thësh në syrin e një aty që jeton. Ati që vlerëson, ati që e shkruan. Dhe dihet për shkakun se media është parë na brenda, në fakt i vlen shumë studiosit. Dini fare mirë se ini kësaj pune që media ka një ndikim jashtëzakonisht të madh në gjithë opinionin publik. Mo ta ketë shkruar në një situatë. Dhe vlera në fakt shikohet, të themi, mbas 100 vjetësh, ose siç keni gjetur juve vlerë tek shkrimet e para 100 vjetëve në Korçë. Gjeta, edhe ka vlerë shumë të madhe. Gjeta këto gjë, them që do përpiqemi të shpjegojmë disa detaje konkrete të qytetit të Korçës, të arkitekturës dhe urbanistikës që ju i keni interpretuar, studiuar, vlerësuar në librin tuaj. Përmendët pak më parë kalan, Korça ka pasur një kala fushore, madje administrata turke vendosi aty të vendosej. Sigurisht qyteti ka njësi të ndryshme ndërtimore, ka pazarin, ka hane, ka sahatin, ka objekte kultit, por banesa është gjëja më e rëndësishme. Një qytet pa banesën nuk mund të konceptohet. Kur flisni për tipologjitë e banesës shqiptare, sepse ju bëni edhe një panoramë të përgjithshme, thoni që janë 5 banesa me hajat, banesa me çardak, pastaj janë 3 tipe banesa që identifikohen me emrat e qytetit, që është banesa tiranase, gjirokastrite dhe korçare. Këto banesa janë të shpërndara në vendet të ndryshme, për shumë banesën korçare, nuk e gjejmë vetëm në Korçë, e gjejmë dhe në vendet të tjera, e gjejmë në Pokrates pa dyshim, sepse në një farë mënyre janë shumë afër, gjejmë në Tiranë, Elbasan, Vlorë, çfarë shpjegimi ka kjo për hapjet e ke fundit, pse banesa korçare e merë këtë emër, pse quhet banesë korçare, zanafilla aty?
Në të vërtet, ajo që cituat juve për këto 5 tipa, është parë në gjatë gjithë historisë zhvillimit të banesës popullore. Pa një rend kronologjik. Po të vendosim për një kronologjik, do themi që deri në fund të shekullit 18, fillimi i shekullit 19, në vendin tonë u kristalizuan 4 tipa banese, të cilat emërtimet si të shkencore janë banesa me shpizjarin në mes, po me qenë se gjendet kryesisht në Tiranë dhe në rrethinat e Tiranës, në shtarët e Tiranës, po ta bëmë të kuptueshme në Klapa, quhet shtëpia Tiranëse. Kemi thënë shtëpia Tiranëse. Shtëpia me hajat. Janë vënë për lehtësi studimi. Shtëpia me hajat, shtëpia me çardak. Dhe këto mund t'i veshin kështu, po me qenë se ka një përhapje shumë të madhe, i ka janë lënë me tiparin kryesor tipologjik, karakterin kryesor tipologjik. Pra, ai që përsakton qartë një banesë është karakteri tipologjik. Tipologjik. Pra, banesa e tempra, banesa me shpizjarin në mes, banesa me hajat, banesa me çardak, kulla qytetare ose banesa e fortifikuar qytetare. Në këtë rast, bëm një klap, themi banesa gjirokastrite. Pse? Pikërisht sepse ky fenomen e gjen vetëm në gjirokastë. E gjen kryesisht në gjirokastë dhe në rrethin e gjirokastë. E gjen në rrethin e gjirokastë. Prandaj ka marrë të emërtime. Pa, si thua, emërtimi i saktë është ai që tham pak më para. Ndërmjet këtyre banesa korçare? Ndërmjet këtyre katër tipeve tradicionale dhe banesës të bashkëqyrë të korçare, ka kaluar një periudhë shumë e gjatë kohore derisa arriti aty. Pra, çka ka ndërhyer? Ka ndërhyer një periudhë të tërë, që është mesi i shekullit 19, fillimi i 20 vjeçarit, ku me zhvillimet e qendrave qytetare në vendin tonë, gjithë këto tipat, katër tipat tradicional, pësojnë një modifikim të mëtejshëm. Qa modifikimi? Modifikimi, për shembull, mbyllen në për hir të zhvillimit të qytetarëve, për hir të rritjes komoditetit të shtëpive, të numrit të ambienteve, anës funksionale të këndëshoj. E përshtat më mirë për vetë? E përshtat kushtet të reja. Pra, kemi, për shembull, mbylljen e çardakeve, mbylljen e hajateve, për të qenë hapësira interiereve. Po, gjirokastra, për shembull, vazhdojnë me tipe që fillon e zbejnë gjithmonë më tepër tiparet mbrojtëse të banesës. Kështu që është një periudhë shumë e madhe, preditore, mund ta quajmë neve, për të kërkim të formë të reja banese. Dhe mbasi u konsumuan dhe kjo periudhë, kjo etapë, dhe mbasi dhanë gjithë çka që kishin forcë modifikuese këto tipe të tradicional banese, atëherë shoqëria e ngritur në një shkallë më të lartë kërkoi mënyra të reja ndërtimi. Dhe filloi që të kërkonte tipa të reja banesash. Të fuste tipa të reja banesash, cilat ishin më funksionale, më të thjeshta në zbatim, dhe të shërbenin një familje së mënyrë më komode. Dhe kështu që u futte ky tip i ri, po me qënë se, Korça pati një zhvillim shumë të vrullshëm gjatë historisë, me qënë se, ato tip kushtet ekonomike shoqërore që përfshin gjithë Ballkanin në duke filluar nga mesi i shekullit 19 pa heqja e izolimit të krahinor, hapja lidhje tregtare, qendra të tregut ndërkombëtare, lidhje me botën e perëndimit e tjera tjera, filluan lëvizjet patriotike të rilindjeve në shumë shtete të Ballkanit, përkohshën zgjerimi i qytetit, kërkesat e sistemit ortogonal urbanistik i ofut, pasurimi i shtresës bërgjëzisë qytetare, etjera, etjera. E gjitha këto e bën që Korça të kishe një teren shumë të përshtatshme, ku këtë tip i ri për e banesës, të mundësit e mëdhaja të zhvillimit të variantet të shumë të... Financiare, sidomos, sepse u bërë i filloj të rivalizon të Janinën. A me te për parë, kjo e dhënë, që ka dhënë hani për neve shumë e rëndësishme, sepse që të regonë, pasha pikërisht në këtë, Janina tradicionalisht një qendër vilajeti, me zhvillim shumë të madh dhe gjëra, bëhet Korça që si ishte gjë më para disa kohësh, u bën një qendër kreative që deri aty arriti të konkurrojë dhe Janina me tregjet e perëndimit madje. Kështu që gjitha këto na bën që
gjithë këtë teren të përshtatshëm. Dhe kjo u bë kaq mbizotuese, sepse u bën në terenet, edhe kryesisht në terenet të reja, zgjerimi këtu në terenet të reja, pati mundësi të zhvilloj, pati mundësi variante shumë të atëje, si pas fuqisë ekonomikë, familjes edhe shtresave, që kjo ndryshme, prandaj pra, u bë mbizotuese, kaq shumë bie në sy, për që gjithë të shikon, për shumë të banes, e kuptojnë që, kënda nga të tesh, syt gjen tipa të tillë banesë që thën. Prandaj u qojt si do banesa kësha. Mi po kjo banesë lidh me pyetjen tuaj që sigurisht nuk mbeti izoluar në kosh. Po u futën një qytet të tjera në varësi pra të futjes të kushteve të reja ekonomike që kjo që përsoi një qytet. Sa më shpejt u futën këto, aq më tepër e përthithi. Për shembull marrim Tiranën, si shembull më klasik. Tirana, nga një qendër vogël mesjetare, u bë kryeqyteti i Shqipërisë me 20-25-ën me Kongresin e Lushkës. Atëherë shtresat e reja që erdhën, zhvillimi që mori Tirana, e bën me vetë edhe kulturat e tyre ata që erdhën sigurisht. Edhe u futën pra, u futën. Ky ishte tip shumë i përshtatshëm, edhe menjëherë u futu u zgjerua në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, e jem tek gjithë zona që është të cilësuar si zonë mbrojtur. Pra, e jem kudo këtë. Madje, mund të themi ne që këtë e jem dhe banesën shtatare, se dhe banesën shtatare një farë mënyrë ndjerë. Këtë gjëra, për shembull në Lingjëri, kemi fshata, për shembull që pranuan këtë një tip të ri me të parë qytetare. Dardhën, aq më tepër, fshatin e Dardhës turistik të Dardhën e Korçës. Po në Himar, ose në bregët në fshatet e tjera të bregut detit, ose në Dropull. Pra gjithë ato që pati një zhvillim, që pati një, si thuash, më të madh disa këndra, prapë edhe aty u pranua këto tipet. Ekonomia e para, pastaj ajo hap rrugë dhe shtigjet e për zhvillimin e arkitekturës, të kulturës e gjithçkaje. Do bëjmë një ndërprerje shkurtër publicitare. Dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim për librin Korça, arkitektura dhe urbanistika. Po flasim me autorin e librit, studiuesin Piro Thoma. Zoti Thoma, ne të gjithë e dim, Korçën, një qytet me ca vila shumë bukura, dhe sidomos me kangjella, me rrethime transparente për nga mund të shihet brenda. Pra disa kohësh kam lexuar një libër shumë interesant të disa udhëtarëve anglez, Jan dhe Cora Gordon, ata kishin udhëtuar diku nga fillimi i shekullit 20, erdhën në Shqipëri, merret me mend Shqipëria asaj kohe, vizituan qytete të ndryshme të gjithë Shqipërisë, edhe ndaluan në Elbasan në një moment dhe u bën përshtypje që kishte dy mënyra të rrethimit të banesave. Banesat katolike kryesisht ishin me rrethime transparente për nga mund të shihej brenda. Banesat muslimane ishin me muret lart, asgjë nuk mund të shihet. Sigurisht, është e qartë sepse Korça është e tillë, ka qenë gjithmonë me rrethime transparente, me banesa afër rrugës. Apo ka ndryshuar kjo gjë me kalimin e kohës? Çfarë ka ndodhur në këtë aspekt? Në hapjen e banesës ndaj rrugës? Ka ndryshim midis shembull që sot për Elbasanin dhe Korçës. Ka një ndryshim sepse këto fenomene që me muret të larta që jemi në Shkodër, jemi edhe në Tiranë dhe jemi edhe nuk janë fenomene që takohen në Korçë absolutisht. Asnjëherë. Në qoftë se ne do vazhdonim, ose në qoftë se çifti anglez do të vinte në Korçë, me siguri do binte. Kanë ardhur, po, kanë ardhur, po, me sa duket kanë thënë gjëra jashtëzakonisht të mira për Korçën, po mendoj. Jo, do nuk e kam lexuar ti këtë, jo, po un kam lexuar ose kam cituar edhe në libër Edith Bërhan, që ajo ka ardhur në Korçë dhe plet me admirim për Korçën, tamë një huaj vjen ose August Dozoni, për shembull, që vjen. Mos përmendim Hanin, për shembull, që e cituam pak më parë. Duhani thot për shembull që bën krahasim me Ohrin Oriental, Korçë duket shumë e qetëruar, se i bën përshtypje rrugët e drejtë. Çfarë shpjegimi ka? Pse kështu? Ja, atë që tham që në fillim. Po, pa, e vum që në fillim. Po feja nuk ka ndikimin e vet? Ai nuk imponohet në Korçë? Në Korçë ka një karakteristik ndryshe. Nuk kemi përzierje fesh në ansamblet e banuara. Sepse fillimisht Korça u nda në tre pjesë, në tre ansamblet të mëdhajt banua. Varoshi, Pjellë Kalas, që ishe me pullë si krishtere, Matan Lumit, Pranxhamis, Kriol Lagja, Kasau, që gjojtë Kasaba,
që ka elementi islamik, dhe pazari i qytetit. To janë tre njësit mëdhaj urbanistike që krijonin për para. Tani, edhe në pjesët e vjetë varoshit, që është lagja tre që tonë, Groçarë, dhe pjesë që është pjesë e vënë mbrojtje të shtetit, lagja më vjetë, nuk ka pasur këtë karakter. Ekzistonin muret, pa muret nuk ka rinë i këtë mbulonin këtë shpinë. Shpesher muret, shpesher dilin banesa, dilin rrugë, me pamet e gjallëronin rrugën, minë pjesë aktive nëse formulimin përgjithshëm urbanistik. Shumë mirë, për shembull, të gjesh banesat e vjetra që mbase nuk janë të gjitha, shumë pak nga ato, shumë pak nga këto, po ke fotografitë e vjetra, po ke pikë tablot e piktorit të famshëm, po ajo është shumë mirë. Po, është shumë buramie, dritë jashtë zakonshme, po e ka me mure. Po, ku e ke? Nuk e ke me mure, ke dalë, marrin pjesë në rrugë. Po, po janë, mure të rrethuese për i... Janë, po nuk mbulojnë, nuk e mbulojnë, nuk e fshehin banesën. Nuk kanë këtë qëllim. Ka një qëllim kufizimi të oborit. Drita më bën shumë përshtypje me që jemi te evangjushmi. Drita më bën përshtypje të jashtëzakonshme. Po, është e ka pasur qyteti. Ka kosh, ka kosh këtë gjë. Pikërisht pra, muri, muret e ullis të kosh, kufizojnë një oborit, kufizojnë, po jo këtë mbulojnë, këtë mbulojnë. Për vjen gradualisht tipi i ri, që themi një banesë kërëqarëve. Dhe këto, ka një karakteristikë që dalin në rrugë me dy faqe, po jo me ballin. Balli shikon gjithmonë nga obori. Me zhvillim më teshme, fillon periudha e re, shekulli 20. Atëherë fillon gjithmonë pa atë që thanë kjo fillim, ana progresive e zhvillimit. Po kjo një hapje është, ka në fillim nuk ka qenë hapje përderisa nuk ka qenë fasada nga rruga. Po përderisa, do të thotë nuk ka izolim. Tu theksoj, nuk ka izolim të banesës, të gruas, të familjes nga obori, përderisa nuk arrin muret të mbulojnë gjithë banesën, të mbshejnë banesën. Banesa shikohet, vëritohet edhe nga rruga. Arrin kulmin e kësaj, arrin kulmin në shekullin 20, fillimet e shekullit 20, ku kemi një vendosje të re të banesës. Vendosje që themi ne banesë, vendosjen ballore, del me ball në rrugë. Atëherë ku themi që del me ball në rrugë dhe hynë si duhet transparenca këtyre, hynë kangjëllët. Dhe ky është një fenomen që jemi në kosh dhe e kemi sjellë shembull është gjithë. Po bëj unë tani një interpretim, do shashi pa pritur, do shashi pa sakt. Dëshira për të dukur është tashmë te kjo, në momentin që tregon fytyrën rrugës, apo jo? Jo, nuk kam situash në një mendje me këtë që kemi tuaj. Nuk ka pse, sepse ai vazhdimisht Kroçari ka qenë gjithmonë ka qenë i hapur. Vetë puna tyre që ka qenë nuk ke pas kështu izolime, mbetje etj. Gjëra. Është thua se vendosje krejt e natyrshme që vjen si evolucion i banesës edhe hapet. Po çfarë sjell kjo hapje nga ana si thua se urbanistike, nga ana arkitekturës, çfarë sjell? Sjell në ato pa zgjerimin e hapësirës urbanistike. Nuk është vetëm rruga. Është edhe obori. Po, është obori. Është se nuk të... Është e jashtë zakonshme, në fakt. Nuk të pengon muri. Për nda është transparentë me kanjela. Ajo obori vogël për para shpis, ajo fasade për punua bukur. Obori shpis për para, si herë nuk quhet obor ekonomik, për quhet obor i përparshme, jo mbrapa. Se kishte një baçe. Mund të ketë edhe një baçe mbrapa. Aty është obori ekonomik, kurse ky është obori si thua paraqitës. Si thoni ju në libër, gjithmonë ka qenë ndarë kjo baçe me një mur me pjesën tjetër të bukur dhe estetike. Është paraqitje, vjen njeriu paraqitje, shikon, ai ka lule, ka pemë, ka gjë të tjera kështu. Edhe përpunimi dekorativ i fasadave gjërat e bën gjithë zëdhë zbukuron këtë hapësirë. Edhe ndjen njeriu që shikon duke hecur në një rrugë për shembull. Gjithë që kanë vënë rreth, duke shëtitur në Bulevardin Republika, rrugën kryesore, njeriu nuk ndihet kur i ndrydhur. Por gjithmonë shikon. Kthen kokën në një vajzë caktuar majtas duke shkuar poshtë, shikon kotat e qytetit, mbrekullia e vetë, dhe bukura është. E bukura është që peizazhi ndryshon gjithmonë sipas tinës për shkak të oborreve. Po nuk në ka pasur kaq sigurisë sa që lidhja e ngushtë me peizazhin e bën një nga karakteristikat
themelore të ndërtimeve të kohës. Zoti Thoma, unë nuk e thash kot atë interpretimin tim lidhur me dëshirën ose me nevojën për të dukur, sepse më kujtohet që kam lexuar një histori për Casa Batlló në Barcelonë, që ishte në fakt rezultat i një rivaliteti midis dy pasanikve që kishin shtëpi ngjitur me njëri tjetrin. Pasanik i parë ndërtoi një shtëpi që ra shumë në sy dhe ishte më e bukur se sa e Batllós që ishte një biznesmen tjetër. Atëherë ky kërkoi që t'ia kalonte fqinjit të tij dhe mori gaudin historia, shtëpia mbeti pastaj në histori. Nuk pas kësh pasur rivalitete të kësaj natyre në Korçë. Unë sigurisht prandaj thash që tipi i banes korçare shfaqet në Korçë me variante të shumta. Po këto variante të shumta sigurisht është i pasqyrim, si thonë, i shkallës ekonomike të banorëve të familjes. Dhe ka pas ndryshime, ka pas ndryshime klasore, sigurisht në këtë qytet. Po këtë tip modifikonte ose përdorte, po mbase më të zhvilluar me numër që qoftë nga ana sasiore, po qoftë nga ana propunimi dekorativ e kishte dhe banonte në këtë shtëpi. Po janë brenda një tipi, brenda varianteve, kështu që nuk ka si thua këtë si mund të thotë. Përkundrazi, edhe në Korçë, ky fenomen pak a shumë, një formë tjetër, po jo në këtë formën që thot juve tani, të është pikërisht kjo situash banesa kozmopolite, banesa eklektike. Është një fenomen i përgjithshëm, botor, mund të thuash. Për e të pare ka vënë duke Gocorë, të kësa ka Forsajtë, në kjo se përbëndët, se kush me emra titër që studiusës, që një pjesë e familjeve me rritje të madhe ekonomike dhe shoqërore duan të tregojnë dhe së jashmi, jo vetëm dhe së jashmi, këtë fuqi, statusin e familjes, por edhe ti ponohen pa shoqërisë me impozant, me tipa shumë impozant, shumë monumental të banesës. Pati dhe në Korçë, tendenset të tila për fatë nuk ishin shumë të përhapura. Për fat, thoni? Po? Për fat? Po. Më mirë që nuk është përhapur shumë kjo. Ti pari njerëzor, se është ti pari njerëzor tek fundi. Ti pari njerëzor, po shenja i kemi. Po derisa kemi shenja, i kemi rritur. Okej. Dhe po bëni mend për shembull kjo ose fillonte kjo konkurrencë, fillonte të gjë nuk të kishim këtë unitet, nuk të kishim këtë koherencë urbanistike, arkitektonike, këtë zhvillim, këtë ndjenjën për shembull çfarë është krijuar, si është krijuar dhe pse është krijuar, këtë histori të gjallë të qytetit. Se kjo është një fenomen tepër si thua i përcaktuar në një kohë të caktuar dhe ka një shtresë të caktuar popullsie, jo ka shtresë të gjerë të popullsisë. Kështu, prandaj them për fat. Megjithatë i kemi të shenja, për shembull kemi e fashme shtëpia e Polenës, e doktor Polenës, që gjithë e njofë kërçarët, e ta me këthim, ose kemi disa shpi, me disa mbivënje. Shtesëzime kohë? Mbivënje elementës formal. A, ndakort. Për shumë, kupolla, gjera, kotë, pa lidhje me këtë. Ose për shumë, marri edhe modelive të uaj, për shumë, e famë shpi e shpi, që thonë në kohë që e jofin gjithë shpi e Rumunë, që është në bulevar në Shingjergjit, që është ndërtuar me projekt Rumunë. Neve, që kemi studuar, e kemi parë edhe projektin, edhe Biles ka dalë edhe në shkrojtë edhe emri i inxinjerit që ka projektuar këtë shtëpi. Lexoj në libër disa terma, që në fakt, ndoshta në Korçë po masivisht nuk njehen, për shembull sobalka, që është, si që kuptoj nga shpjegimi, është një lloj depoje, ose ashefi që është një lloj kuzhine verore, jashtë. Por unë duhet të ndalë të një element, ose jo element, por një shtëpis tjetër, që është mysafirhania, është i qartë nga fjalla, që është kushtuar mysafirve. Por nuk është një hapsir brënda shtëpis, nuk është dhoma e miqve, është një shtëpis më vete, është një shtëpi tjetër, apo jo, e shkëputur. Cila është në fakt, si ishte ndërtuar mysafirhania? Pse u lindi nevoja për të pasur një shtëpi miqsh, angjante me shtëpin e banorëve? Sigurisht, ato tema që pëthat juve,
ka ekzistoi në kosh, është të drejtë aty. Spjegimi që dha atyre termave të ambientit ndryshme të shtëpisë kryesore, por kalojmë tash kemi Sofianë. E tham pak më parë, çfarë tham? Tham që u futën edhe në kosh gjithë ato tipet tradicional albanese, si shtëpia me çadar që kanë dalë. Kjo është një dokument historik, por qoftë edhe shembujt heroj këtu në kosh. E thamë që edhe Korça pësoj atë procesin e transformimit e modifikimit të banesës tradicionale. Por, në Korç, ky modifikim pati një kufit shumë të ngushtë të aplikimi, pse sepse shpiti ishin të vogla, s'kishin mundësi të shtoheshin shumë. Aty ku mund të shtoheshin, u shtuan. Aty ku nuk mund të shtoheshin, ndolë kjo nevoje, lindje, për të rritë situash ambientet e shpisë, me fëqizimin e familjes, bëjt nevojshme që të ngrish disa bënim, disa të tjera, jashtë, po në brënda, gjithmonë brënda roporit shpisë. Gjithmonë brënda roporit shpisë. Dhe u preferua, për shumë në këtë rrasë, që të ngrishin këto, që në popull që në mësafir hanë, hanë, në më shpi miqë, me fjallë tjera, që themin e. Këto u ngritën për të plëcua, për të rritur funksionin e shpisë. Për t'i dhënë, si tu ashe edhe një, si tu ashe një aspekt tjetër, i mënyrës jetesës të një familje kroçare. Dhe këto ndërtuan në zakonisht në buzë rrugës. Për dy arsye, para punës që aty ishte vendi më i lirshëm i oborit, dhe dy të për treguar për të shfaqur në për më një herë të gjallë ndjenjën e mikpritjes tek njeriu udhoni. Dhe kemi disa shembuj të rëndë. Por nuk kemi, si thuash, çiftin, nuk ekziston çiftet, shumë janë çiftin e këtyre banesës, banesës familjes dhe banesës së të këtë që të e mësafirane. Për fat, rruhet një kompleksit të tjilë. Banesa e vjetër e piktorit të popullit vë një shmija. Që më thuaj se gjithmonë e gjithë mbyllur sa e shkojnë në Korç? Kjo është një problem tjetër, jashtë temës tonë. Po, me sa kemi një zuar shtypë, para disa muesh, u bërë kretë e hapurë dhe vizitua, se më pati dhe një rifreskim muzeu i kora ishtë. Nuk është e hapurë, se kam qënë para një javë, po s'ka rëndësi. është e hapurë ndoshta në fund javë, po nuk duat të dalim, sepse kemi shumë pak kohë. Për nesë për një gjush mirës e vjetra, nga restorimi që i bëmë asaj, shumë bukur është. Datohet, kemi gjetë edhe datën, 1821. Ajo i ka shumë të qartë tre fazat e zhvillimit. Fazën e parë, banesë me çardak, nga gjithë ballit. Fazën e dytë, edhe me gjithë karakteristika, ka një pjesë tavanit të dekoruar për duvit, që shkanë këto. Ka pjesën e shtesës që u bëj studio, dhe ka dhe shtesën e fazën e re, ku fillojnë ndryshojë teknika e ndërtimit, janë tre faza shumë të qarta. Pra, i dha që kishte për të dhënë në modifikimin dhe në pasërimin e ambienteve dhe në rritjen e jetës. Kemi të bëjmë në këtë rast me një histori arkitekture dhe histori pikture brënda të njëjtit mjedis. Është shtëpia më njëra, është të situash pikërisht arsyeja që u bë ky restorim, që evidentoj që pikërisht kjo për të dhënë në një shtëpi një histori të zhvillimit të banesës. Të fatë të ndryshme. Dhe në basi konsumoj këtë fuqit modifikuese kjo banes, atëherë në borë një gjithë të ndërtuar një shpi që e kjoët më Sofirale, që datohet 1850, që është akoma se këtë. Pra, sigurisht, nuk është e thënë që këtë përdohet vetëm për miqë, këtë përdohet edhe nga banorët. Por, mënyra se si është organizuar dhoma e miqëve, ka një që i kësituash një përkujtes më të male dekorative, deri shkon dhe të Krogjaku, Krogjaku ka Krogjak, por nuk është funksional. Kështë bukurim. Kështë bukurim që duhet, është ka tradita që duhet Krogjaku, sepse dje për shumë se porta dhe Krogjaku janë dy element shumë të rëndësishëm që të regojnë shkallën e familje, shkallën shëkjërore, shkallën ekonomike, fëqin e një familje, është për nga porta madhe, ose është Krogjaku të mëdhej, pa është një element që nuk shkëputet dot, nuk mund të hekesh nga një dhomë mish, të vjen miku për të reguar që këtë kemi dhe gjak, pa jemi një familje në gjendje, një familje e madhe,
që po të përesim ty, e këtë e për një shumë e rarë. Po mendoja i që sa interesante do të ishte një emision kushtuar shtëpisë së Vanjë Shmios, por dhe për të në detajet të shtëpive koçare në Prizi, po nuk kemi kohë. Dua ta mbyllim me një gjykim që është ime personal në fakt. Ju edhe në libër e përmendni, po dhe tani e that, folët për thjeshtësinë, folët për masat e vogla. Dhe dihet, shtëpitë koçare nuk janë shumë të mëdha, nuk janë shumë të larta, oborrët janë të vogla. A dëshmon kjo, a është kjo diçka e qëllimshme? Diçka që një prirje e njerëzve për t'i dhënë qytetit për mas njerëzore, për t'a bërë atë më të jetushëm, apo pse ka ndodhur? Po, si që ta shenë fillim, është punë e varë nga mundësit ekonomikë. Po, po, qëra të bëndë pasur pastaj? Po, pa, pikërish, pa, pikërish, ndërmjet banesave, ndërmjet banesave të thjeshta, që thamë kënë fillim. Dhe këtë banesa më të zhvilluat kohës, ka kaluar një kohë, për kohë që jo në bazë shumë e madhe, pa përse dhe ka kaluar. Po të marë të banesat e... Të kjovë se për shumë banesat e, e Korçës, të përësë par zhvillimit, ku akoma fuqi ekonomike është te për e kufizuar, shkojnë prirën dhe banesave të vogla, edhe pse përmëndën më përpara shtresës, zejtare, trektare të Korçës. Gjitha aktivitetit të tyre është përgjendruar kryesisht në pazar, jo në shtëpi. Që është një histori më vete dhe pazari. Pazari është histori më vete, pa gjithë aktiviteti zhvilloi në pazar. Ai nuk kishte kohë, ai kishte mendje ku të fitojë, ku të prodhojë, ku të trashëse, ku ta bëj. S'kishte në nuk kishte atë saltanet që të rinte në shtëpi të priste miqtë të hapte, ha bënte darkë e drekë. Ne duhet të folur për burrat, ë? Gratë nuk merren në konsiderat në këtë rast, gratë janë në shtëpi. Gratë punëtorë, Korçës jo nuk kanë fare shtëpi. Punojnë vetë. Punojnë po gjithë vet fakti, vet një tregus i madh i kësaj që tham, nuk ishin gratë mbyllur koçarët. Një tregus çfarë është? Është tregus për shembull që në pazar është një pjesë e pazarit që quhet pazari i grave. Pa gratë që ishin prodhimet e tyre, çarape, velenza, qylymka, gjëra që pa punoshin në vej, punoshin vej gjithë ditën e perëndisë. Ko, gratë koçarët, thimi mitkoja, thimi mitkoja. Thot që përdhimet e grave kroçare, si që limat e velenësat të këtë ishin të preferuar atë para për qyra. Dhe janë ende sot. Edhe në janë ende sot. Janë në gjithë viset e perandërisë osmane, deri në Stambol, ku do shkonin këto përdhimet e tyre, ishin shumë të preferuar. Ose për shumë, që mund të themi tjetër, Korça për shumë si vënd që është i me klim të ftohtë, kishe edhe kilaret poshtë, ku depozitoheshin gjithë zahiret e dimrit, pa gjithë këtë zahiret e në përgatitur, për atë petkat, pa pastromat, jo jo më kotë, jo më kotë, është ajo shpreja që ende e njojë, më korçare, o i qfare, po korçare gjithësi është një argument për cilin ja vlen të flasin, dhe kjo për masa njerëzore që ka është ftuese edhe për të tjerët që shkojnë ai shpesh ta vizitojnë. Zoti Piro, ishte një kënaqësi e veçantë që u pata në bibliotekë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju e shumë që zgjodh pikërisht librin për të kuptuar njerëzit që aty të fundit që thatë, më shkas nga shpreha e fundit e juaj që thatë që katër heqje. Pikërisht pra, dëshira jonë është për shembull që ta shpjegojmë pse është katër heqje. Pse ka arritur Korça sot të ketë këtë të heqje të një fluks të kaq të madh vizitorësh të kohëve të fundit. Që është një monument kulture, historie, arkitekture, është. Ja. Faleminderit edhe një herë. Të dashur miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Piro Thomon. Folëm për librin Korça, arkitektura dhe urbanistika. Bashkëdoshim pas një javë, deri atëherë, mirupafshim.